Lulzim Basha dekleron se është i hapur për bashkëpunim mes PAK për hetimet e 21 janarit dhe se do të paraqitet pranë këtij institucioni nëse pyesin, në cilësinë e ish-ministrit të brendshëm të kohës. Nëse ju thirreni nga SPAK-a do të paraqiteni? Diskutim. Lulzim Basha tha se ka bërë rekurs për vendimin e gjykatës që njohu Sali Berishën, sekretar të Partisë Demokratike. Koha që do të marrë rekursin në gjysor duket se është arsyeja që Basha nuk ka regjistruar subjektin e ri politik, Demokratët Euroatlantik. Ndërkohë nuk komenton përse vijon ende të jetë në kuvend deputeti i Partisë Demokratike, duke mos ndjekur qëndrimin e Ali Bejajt dhe Tagalliut, të cilët shpallën pavarësinë nga grupi parlamentar demokrat pas vendimit të gjykatës. Jo, unë presë me shumë durim vendosjen dhe livendosjen e ligjit dhe pastaj hesapet në raport me Partinë Demokratike dhe grupin parlamentar nuk duhet i bëj unë, po duhet i bëjnë tjerë. Në këtë komunikim me mediat, Basha shprehur shqetësim për dakordsinë mes majorancës së kryeministit Edi Rama dhe opozitës së ish-kryeministit Sali Berisha për të miratuar këtë javë ndryshimet e kërkuara nga gjykata kushtetuese për çështjen e Hersit. Dhe krijuan skemën okulte 3+3 për të krijuar pazarin okult 3+3 nga i cili dalin propozimet dhe pazaret për mbylljen apo rimbylljen e listave ditën e premte. Basha i bëri apel deputetëve demokratë të mos e votojnë këtë dakordsi politike, që ai i jep emrin pazar politik.